بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأصلي وأسلم على النبي المصطفى الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته وتمسك بسنته إلى يوم الدين. Të gjitha falëndërimet i takojnë Allahut të madhruar, ai është i vetmi i denjë dhe meritor për të qenë i lavdruar dhe i adhuruar. Përshëndetjet dhe bekimet janë për të dërguarin dhe të zgjedhurin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, familjen, shokët e tij dhe të gjithat ata që me mirësi pasojnë rrugën e tij deri në ditën e fundit të kësaj bote. I nderuar imam i kësaj xhamie Ferid efendi, edhe të nderuar ju vëllezër që çndroni ulën këtu para neve, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nuk po du me shprehë emocione, sikur se e përmendi vllau Ferid, çfarë janë ato takimet pas një kohe të gjatë. Veç po du edhe unë me i shtu një fjali kësaj këtij prezentimit që nuk pat nevojë me e bo, edhe unë insistova mos me e bo, po masi po flas mas ti du mja qitë poshtë me njerë. Kemi banu në Medinë 2 vite bashkë në një dhomë, në një konvikt. Edhe me qëndrimin e ti 2 vite bashkë me mu, ka dëshmu se është burri mirë. Se mos me paskon burri mirë, s'kish mujtë me bo sabër, me najtë me mu 2 vite rrështë. Po, Allahun e falenderojmë që na e dha mundësin që sonte, në kësi rrethana, në kësi ambienti, edhe në këtë xhami të mrekullueshme, që s'po du me e mshef, se s'ka nevoj me e mshef, sincerisht po ju marrë lakmi, që e keni bo këtë xhami ka shtë bukur këto, e falëndërojmë Allahun që nga ka dhonë mundësin me u taku sonë të këto. Unë preferova me folë, ose ma mirë me thonë, me e bo një hymje, një përkujtim të shkurt, në temën knatësia tjeturit me islam. Për arsye se ajo që do të flasë sonë të ndërru në vlazën, edhe motrat që nga për cilin, nuk është ndo një gjo e retë cilën ju nuk e keni ndëgjuma për para. Ma tepër se çdo gjë tjetër është një përkujtim për cilin ne kemi nevoj. Për arsye se hoxha, kur shkon të hoxha, misafir, edhe kur i jepet rasti, kur ka nderin me ju drejtu xhamatit ti, atëherë është shumë normale dhe natyrshme që mos me pretendu se unë kam ju dregu juve diçka cilën ju se keni ndizhu prej hoxhës juj. Për kundrazi, unë do të flasë diçka cilën ndoshta ju me 10 herë keni ndëgju, cilën ju ndoshta shumë mirë e dini, po shpresoj se do të përjetoni si freski, nga se çdo njëri i formulon ato që donë me thonë me fjalë të veta edhe me mënyrën qysh ai din me u shprej. Knatësia e tjetumit me islam është e madhe. Është një begati, një nimet, me cilin Allahu i begaton edhe i pajis disa prej robërve të vetë, ata cilët i donë, ata të cilëve u adon të mirën shumë, dhe prej gjithë atyne që e përjetojnë këtë dhunti, duke jetu, pasi që Allahu a ka mundësu, në nënhijen e islamit, duke e organizu jetën e tyne si pas mësimeve të islamit, të gjithë ata e kanë obligim që për këtë mirësi me qenë shumë mirë njohës edhe me e falëndëru shumë Allahun e madhruar. Për arsye se në mesin e shumë njerëzve të cilët ne i shohim që bredhin poshtë e naltë, në mesin e shumë njerëzve të cilët ne i shohim se jetojnë në tokën e Allahut, ushqehen me nimetet e Allahut, e thithin ajrin e Allahut, e pinë ujin e Allahut, e kur s'din me i thonë Allahut ty të takon falëndërimi edhe mirë njohja, në mesin e atyne Allahu neve në ka zgjedhë me qenë ata cilët Allahu t'i binë sejgjde. Duke manifestu në këtë form aktin kulminant të për ullje së robit ndaj Allahu subhanahu wa ta'ala. Për arsye se ne duke e qitë
fytyrën tonë, edhe ballin tonë, edhe pjesën më fisnike të qenjes sonë, që është fytyra edhe balli, duke e qitë në pozitën më të ultë, që nuk e bojmë për askën tjetër, përveç se për Allahun fuqiplot, nga se ai i vetmi e meriton një gjatë tillë, ne duke e kry këtë akt, afrohemi më së tepërmi që është e mundur me Allahun Azza wa Jall. Nga se thotë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, aqrabu ma yakunu al-'abdu min rabbihi wa huwa sajid. Njeriu më së tepërmi i afrohet Zotit të vet duke qenë në sejdë. Sejdëja është një veprim fizik, një përulje që ne dëshmojmë praktikisht. Edhe i themi Zotit, o Zot, sikur të ishte e mundun që unë me e qu balin ton tim dikun akoma ma poshtë, se që është vendi ku i qes kombët, edhe aty kisha me e qit balin tem për ty. Edhe një kosisht në të gjendje të për ulljes maksimale, themi, Subhane Rabbiel A'la, i zhveshun nga të gjithat të metat, i pastër prej të gjithat të metave, është Zoti im i cili është El A'la, ma i larti. Këtu, edhe në qëtë formë ndërtojnë raportet mes robit edhe Zotit. Robi poshtë maksimum, s'ka kushkon ma poshtë, Allahu nalt maksimum, s'ka kërkush ma nalt se Allahu subhanahu wa ta'ala. Kur arrin njeriu me ndërtu raportin e vetë me Allahun, me kryusin i gjithësis, në këtë formë, atër s'ka dyshim sa e ka gjithë rrugën e drejtë. Edhe kur e ka gjithë rrugën e drejtë, atër s'ka dyshim sa e shion në shpirtin e ti edhe në zemrën e ti, një knaqësi e cila nuk mundet me u përshkru. Një knaqësi e cila vetëm ka mundësi vetëm me u përjetu, nuk ka mundësi të përshkruhet. Ajo që në mënyrën më të mirë, kishme na e qartësu neve fotografin, pamjen, e kësaj knaqësie, knaqësisë së të jetuarit me islam, në hijen e islamit, është fjala e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në të cilën thotë, dhe ka ta'mel imani men radhje billahi rabben o bil islami dinen o bi Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam rasulen o nebija. E ka shiju ambëlsin e imanit, e ka gjet shijen e vërtete dhe originalet të imanit, aj i cili është razi, është i knaqun që Allahu tjetë zoti i ti, që islami tjetë feja e ti, dhe që Muhammedi sallallahu alaihi wasallam të jetë i dërguari i tij. Edhe ç'kjo është, ç'ky hadith është motoja e asaj çka do të flasim sonte me lejen e Allahut fuqiplot. Nëpërmjet këtij hadithi të nderuar vllazën, bëhet e qartë një gjë e cila është shumë e rëndësishme, e të cilën vetëm muslimanët janë në gjendje me e kuptu. Për arsye se shumë njerëz jetojnë këtë botë ose njerëzit jetojnë përgjithsi në këtë botë, pjesa dërmuese e tyre, shumica e tyre je kulune, o je të metë taune, kema te kulul e naamu, o në naru me thuel lehom. Han, e pin, e knaqen, e arktohen, e dëfrehen, pa ndo një dalim prej mënyrës se si jetojnë e han, e pin, kafshet. Mirë po, përshka këtë dalimit të madhë që i ka bo, përshka këtë ngritjes që i ka bo Allahu insanit, edhe e ka dalu prej hajvanëve, e që nuk meriton veç me hongër edhe me pi, edhe me jetu fizikisht, po ka edhe një obligim tjetër, për shkak të mos për respektimit që ati obligimi, thotë Allahu, o në naru me thuel lehom, zjarri i gjehenemit do tjetë për fundimi i tyne. Allahu në arrujt gjithve prej zjarri i gjehenemit. Ky hadith në nërun vlazën, Muhammedi sallallahu aleyhi sallam, me gjithat hikmet, me cilin e ka pajis Allahu i madhruar, na e jep të kuptojmë se nuk koka jeta e kësaj bote që njerëzit vetëm të hanë edhe të pinë. Madje nuk është e këndshme, nuk është e mirë, nuk është e ëmbël, vetëm ajo që preket me dorë, shijohet me gjuhë, ose në ndonjë formë tjetër përjetohet. Përkundrazi, ekziston shpirti si pjesë përbëmëse e qenjes njerëzore, që shumica prapë po them e njerëzve, përveç muslimanëve, nuk e kanë parasysh, e neglizhojnë, e qesin në mas shpine, edhe nuk merën në asë një mënyrë me mbijetesën e shpirtit, nuk merën në asë një mënyrë me mirëqenjen e shpirtit edhe me knaqësit e ti, e që si të këtil, ata nuk e din se qka është knaqësia shpirtërore. Ata e din knaqësi kër e shijojnë një ushqim ose një pije dhe thojnë qenë ka i sheshëm ose qenë ka i ambël.
Ata e din knatësi ndo një dëfrim të kësaj dunjaje, që në shumë të në rasteve e bojnë pa kritere, e bojnë të shfrenum, edhe mendojnë se që aty rumbullaksohen të gjitha knatësit, ndërsa Muhamedi sallallahu aleyhi vesellem e ndriçon një kuptim shumë interesant të fjales knatësi, duke na e bot të dishëm neve dhe duke na e bot të kuptushme, se imani përjetohet, imani e ka knatësin e vetë, imani e ka shijen e vetë. Ndërsa për shijen e gjanave që na mendojmë se nuk kanë shije, ose për shijen e gjanave cilat neve nuk na ka shku mendja, se dhe ato mund të quhen, ose të definohen si të shishme, si të ambla, si të këndshme, e kështu me radhë, fletë edhe Allahu subhanahu wa ta'ala. Allahu shpesheru drejtohet robëve të vetë, me fjalet shijoni. Ju drejtohet banorve të gjehnamit, dhuku adheb el harik. Shijone, nuk thot përjetone. Tjetër është me përjetu. Përjetimi është një kuptim shumë ma e gjanë se sa shijimi. Ndërsa shijimi është ajo që shumica e njerëzve mendojnë që është shijim me gjuh. Thojmë na në Kosovë me e kërku, me e shiju, me këqyrë qëfar shije ka. Allahu thot, shijone ndëshkimin me zjarë. Pse? Për arsye se shijimi është kulminacioni i përjetimit. Shijimi është kulminacioni i përjetimit, si për mirë ashtu edhe për keq. Mos ti përmendim tash rend ajetet që flasin për ose që kërcnojnë mohuesit, edhe ata që nuk kanë qenë të interesuar me ngrit raportet mirëfillta me Allahun fuqiplot. Por ndalemi te ky hadith madhështor në të cilin i dërguari sallallahu alaihi wasallam po na e bën të qartë se imani paska shije, edhe atë shije të imanit paska mundësime e përjetu, ose me e shiju atë ambëlsi, vetëm besimtari. Edhe njerës tjerë ka që e lexojnë Kur'anin, edhe njerës tjerë ka që i kanë lexu edhe i kanë studiu hadithet e Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Juve ndoshta ju duket çudi. Mirë po, ata që jenë marrë me studimin e hadithit e dinë se një lloj indeksi i hadithit, një lloj enciklopedie në formë të indeksit të hadithit, prej 9 pjesëve voluminoze, është i përpilum prej një grupi të orientalistëve që asnjë prej tyre nuk ka qenë musliman. Ata me këto i kanë bënë një shërbim shumë madhështor hadithit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, se na sot si hoxhallar edhe këtë studius të hadithit shërbehen me çat libër për me e gjetë, për me ardhë deri te një hadith në mënyrën më të lehtë. Kur s'ka pas internet edhe kur s'ka pas verzione elektronike të librave, çaj u kon mënyra më e shpejtë çysh me e gjetë një hadith. Orientalistat e kanë bëu ata. Nuk e kanë bëu musliman, e kanë bëu do jo musliman. I kanë lexuar ata hadithet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Kan shumë ndoshta edhe me i kuptuar në një farë mënyrë, mirë po nuk i kanë shiju. Nuk e kanë shiju ambëlsinë e një hadithi. Nuk e kanë shiju njerëzit ambëlsinë e një ajeti. Për çfarë arsye? Për arsye se ai e ka lexuar atë me sytë e vet. Ndoshta është munduar me e analizuar edhe me zbërthyer me trunin e vet. Mirë po shpirtin nuk e ka shtin për dorë. Nuk është munduar me e përjetuar me shpirtin e vet e Islami për me e pas efektin e vet të plot, do të me u përjetu krahës jetësimit me fizik, me trup, do të me u përjetu me shpirt. Namazin kër e falim fizikisht edhe edhim se forma e namazit është fizike, me gjithatë nuk mundet njeriu me bo sabër në namaz nëse nuk e ka edhe anën shpirtrore, nëse nuk mundohet me e përjetu namazin edhe shpirtresht. Krejt njerëzit tjerë përveç muslimanve, mendojnë se knaqësia është krejt diçka tjetër prej asaj që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Për këtë arsye ata i kanë problemet më të mëdha dhe problemet më serioze për me definuar çka është lumturia e vërtet. Dikush mendon lumturia është me pas pare, me koni pasun. Dikush tjetër thot lumturia është me pas pushtet. Dikush tjetër lumturia është me pas famë. Kto dallojnë njëra prej tjetrës. Dikush është i kënaqur njerëzit me njoft. Edhe mi alyp një autograf, me thonë, ajtë bërë në shkrujtë që tu, se ka gajle, a po fiton pare, a s'po fiton. Dikush tjetër e ka epsh, me pas pushtet, edhe me bo me gisht, ti atje, bone këto, ti atje, shko knej, ti ndalu, ti hyn, ti din, epsh është kjo. Mirë po, a është kjo lumëturia? Nuk është. Për çfarë arsye? Për arsye se çdo gjë që njeriu mendon se është, se e bën të lumëtën, nëse ajo ka karakter të kufizum, kohor, nëse ajo ka fund, qysh mos me u mërzit njeri? Me të thonë që tash dikush ti po bosh mbreti i dunjas, jo i Zvicrës, i krejt dunjas.
edhe sigurisht ka qef njeri ju me u boj këtil. Mirë po me i thonë qëre, të kanë metë veç edhe 5 ditë jetë. A ka mundësi me u knasë njeri me gjithat pushtetë dhe me gjithat pasuni? Sigurisht jo. 5 ditë jetë, nuk mundësh me u knasë. Ndërsa me i thonë dikujt qëre, ty të kanë metë edhe 5 ditë jetë. Mirë po për qëto 5 ditë, ki mundësi me e përjetu islamin që është mas mire. A je din automatikisht se si pasoj e qasaj ka me shku në gjennet. Si pasoj e qasaj, ka me shku në gjennet. A priton me vdek qaj njere? Sigurisht nuk priton me vdek. Pse? Për arsye se vdekja është pengesa për me hyaj në gjennet. Nuk mundet njere për në dunja me hyjnë në gjennet pa e kalu vdekjen, pa e kalu jetën vareza, pa e përjeturi në gjallje. Andaj a i menzispret, menzispret me vdek edhe kur të vdes, menzispret me e qu në varë, edhe kur shkon në varë, me zispret me u bo kiameti. Këto e kemi të argumentume me hadithe. Muslimani i mirë kur vdes, kur e barti njerëzit në krah me e qute vore, që ka thot? Që në kam su pejgamberi sa thot, ka dimuni, ka dimuni. Hecni ma shpejt, shumë nga dalë jeni të shku. Hecni ma shpejt, qomni në varë. Kur shkon në varë, e mbulojnë, e lonë vetë. Neve na duket është ersir, është ftoft, është keq, është ngusht. Sahi, janë do momentet vorit që janë tranda dhe të fështira. Me gjitha te, qka bon Allahu me ta? I vjen një kryes me pamjet bukur. Edhe kjo kërëshe ato gëzohet, që është vetëm. Ata ma të dashtunit elan. Ata ma të afërmit, familjarët elan. Se sësht normale me najtë me të vdekunin i gjalli. Vjena e kryes kjo gëzohet kërëshe. Thot, kush jeti me këtë ftyrë të bukur, me këtë pamjet bukur? Thot, unë jam vepra jote e mirë. Unë jam vepra jote e mirë. Edhe i hapët në varë ati një dritare, në përmjet cilës aj e sheh vendin e vetë në gjennet, edhe e shion aromën e gjennetit, edhe qka bëhet me to, malëngjejet për gjennet, edhe qka bën, e bën një luti, o zotë, bën e kiametin. O zotë, bën e kiametin, se e din, se pa u bo kiametin nuk mundet me hynë gjennet. E tash, kush i përjeton që to knatësi? Edhe kush dalimin me sati që ka me jetu 5 dit? Si rob i thjesht, edhe ati që ka me jetu 5 dit si mbret. Dalimi është shumë i madhë, për arsye se që të vrejtë se qka është lumëturia e vërtet, që të vrejtë se pushteti, pasuria, fama, autoriteti, tjetra, ato nuk kanë absolutisht kurfar vlere, nuk kanë kurfar vlere, nëse nuk janë të mobilizume, nëse nuk janë të nënshtrume, në shërbim të asaj që qënë ka lumëturia e vërtet. Ndërsa Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, me tri fjalit shkurt, apo na tregon se cila është lumëturia e vërtet. Lumëturia e vërtet pra ke, ai që e pranon se është i kënaqur. E për me pranu se je i kënaqur, do më thonë me e dëshmu, me praktik, mos me shpreh as minimumin e revoltës të pakënaqësisë dhe të protestës. Që kjo është kënaqësi? Troket dikush në derë, edhe ti e hap derën. Kur e she, aty para derës është një njeri cilin nuk e ke pa kohë gjatë edhe cilin ti e donë shumë. Qka mundet me pajë në ftyrën tënde? Qehre, buzëqeshje, mirëse ardhje, dashuri. Po të njëtën kohë të roket dikush në derë dhe kure që e derën, një njeri cilin ti nuk e pretë edhe nuk të ka marrë që ashtë mali për te. Bile edhe nuk gëzosh për me e pa. Në automatizëm, ti ndoshta mundosh me buzëqesh, pak si falsifikat, një buzëqeshje të plastikës mja po. Me gjithë atë, dikun ka me u shpreha e revolta, nëse nuk shprehet praktikisht, në brendin të ndë e kime thonë, ku erdhë be kjo, edhe qëto e pata eksik. Që kjo është realiteti? E tash, Allahu, Zoti ynë, Islami feja jonë, Muhammedi s.a.s. pejgamberi jonë, a kemi veç knatësi edhe dashuri edhe pajtim me qita? Nëse kemi, që atëherë shiohet të mbëlsia imanit, që atëherë ja din lezetin, qka është me qenë musliman edhe me qenë besimtar. Nëse ka sa do pa knatësi, ajo është sigur se mjaltit që është shumë i ambël, me i qitë ufëll, pak ufëll me i qitë e prish. Ose qumshtit që është shumë i mirë dhe i bereqetë shumë, dy pika ufëll me i qitë e prish. Prishët ajo knatësi edhe pengon një kosisht për me ushiju ambëlsia e imanet. Qka dhe me thonë me e pranu Allahun që është Zoti ynë? Na tonë e dim, e pranum se pranum Allah është Zoti ynë, edhe Zoti i kësaj gjithësia. Me gjitha te muslimani, njeriu, për me konë rahat, duhet me e orientu zemrën e vetë ka madhërimi i Allahut fuqiplot, duke e pranu zotësin e Allahut, duke e pranu faktin, duke e pranu ti me dëshirë, jo me dhunë, se prime Allahu është Zot. Allahu është Zot edhe për ata që se pranojnë, se Allahu ka thonë,
njëri për me ekzistu do të me lindë, pasit lindë për me mbjetu do të me ushqy, masane i rritët, masane i forcohet, masane i shkontu u plak, masane i vdes. Asnjoni nuk ka ikë për isti ligjë. Ndërsa ai tjetri që e zgjedh vetë me qenë Allah Zoti i tij, ai bjen sejdë. Se mund është me zgjedh. A po don me ran sejdë as po don. Po valla po du. Që ky e ka bën një punë të madhe për me e shiju ambëlsinë e pranimit edhe kënaqësisë që Allahu është Zoti i tij. Allahun për me mujt me realizu 100% kënaqësinë tonë se Allahu është Zoti i ynë, do të mas pari me e dasht më shumë se çdo gjë tjetër. Sigur se ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, thalathun min kunna fihi wajada bihinna halawat al-iman, një hadith që lidhet me këto që jemi tu fol, tri cilësi kush i ka me to ose nëpërmjet tyne e përjeton ëmbëlsinë e imanit, e para është en yakun Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, që Allahu dhe i dërguari i tij të bëhen më të dashur ose të jenë më të dashur për te si çdo gjë përveç Allahut dhe pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. E tash ti pyet veten, a e don Allahun më shumë ti? A e donë Allahun ma shumë se familjen tënde, se evladët tu, se pasunin tënde, edhe se vetën tënde. Nëse është përgjigja pozitive, atëherë alhamdulillah, i ke punët mirë. Masi ta dum Allahun, duhet me e madhru. Qysh me e madhru? Kur të na kujtohet Allahu me na kapë dridhnet, kur të përmendet Allahu na mos me koni indiferent, si kur se ndodhë me neve ka njëherë, se gafletje e kaplon muslimanin ka njëherë, jenë qastet e dobësisë. Fillon me u thirë e zonin, në xhami jemi, kemi ardhë për me u falë, kemi ardhë me madhnu Allahun azza wa jall. Fillon e zonin me u thirë, na hala se kena marvesh që po thotë muezini, Allahu Ekber. Pse? E pata bëni gjysë lafi me këtë vlan që e kam këtu edhe, s'po muj me elon për ma vonë. Jo vlan, le. Kanë thonë ulemaja, edhe në kofsh të u falë, fillon me thirë e zonin, nëse jetë u falë, na file, jep selam. Pse? Se është shumë e madhe, shumë e vlefshme, mëse merë një këto si vendim juridik, merë një si diçka morale, është shumë e madhe ti me ndigju qka përthot muezini edhe me përsërit me muezini. Edhe gjanët të njashme, e ledhine i dha dhukir Allahu e gjilet kulubuhum, Allah azogjeli përshkruun besimtarët, thët besimtarët mirë filt janë ata cilët kur të përkujtohet ose të përmendet Allahu, zemrat e tyre rënqethen. Që kjo është madhërimi i Allahot? Allahun e dojmë, Allahun e madhërojmë, qka mbetet? Nuk mbetet gjatë tjetër përveç se mi ju përullë edhe mi ju nënshtru. Me e respektu edhe me e ndigju. Kur thot dikosh, Allahu ka thonë qështu, të ti mor nuk ka diskutim, a jeshtë pun e kryme, si kur vdekja që ka me ndodhë. Islami, feja jote. Nuk ka rrug tjetër përveç islamit. Nga se Allahu është Zoti i vetëm. Qëtu devjojnë shumë njerës? I thojnë vetit monoteist. Thojnë e besojmë një zatë. E tani, po, na jemi monoteist, veç një fej është islami, një fej tjetër është aja tjetra, dhe një fej tjetër është aja tjetra. Nuk ka mundësi një zot e tri fej i ka shpal. Një zot e me konë tri rrugë cilat qojnë të një zot. Ska mundësi. Për qëfar arsye? Logikisht nëse e marim, dy pika, që kjo edhe që kjo. A ka mundësi ma shumë se një vij e drejt me i bashku? Ska mundësi. Veç një vij e drejt i bashkon. Kreta ato tjerat janë, qka janë? Shtremta edhe devijume. Qkjo është logika? Islami është feja cilën Allahu e ka zgjedh, Islami është feja cilën Allahu e ka shpall, edhe Islami është feja me cilën na duhet me qenë të kënaqur. Edhe e fundit, apo i mëshon që erdh koha me e përfundua? Gjatë, ne kemi edhe gjatë të trishtë. Edhe e fundit, me qenë i kënaqur që Muhamedi sallallahu aleyhi vesellem, është i dërguari i jonë. Po i përmendi disa shembuj, se me të vërtet jam presion të kohës, se me hoxën e kemi bo plan që mos me e zgjatë shumë mirë që me ilon hapsir pytjeve t'juja. Besoj që nuk gaboj, nëse them se pak prej muslimanëve janë të vetëdijshëm se çfarë privilegji, çfarë nderi është që Allahu na ka bë pjesëtar të umetit të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Po i përmendit dy shembuj. Shembulli i parë, të dy shembujt kanë të bëjnë me dy njerëz shumë të mëdhej. Me dy njerëz prej pesë më të mëdhejve që kanë njoft njerëzimin. Kush janë pesë më të mëdhej të njerëzimit? Janë ulul azmi minar rusul, pejgambert e mëdhej. Nuhu, Ibrahimi, Musaj, Isaj edhe Muhamedi, alehimu salatu vesselam. Do thot, 5 elita e njerëzimit janë qita. Dikush tjetër, nëse thot, ka elit tjetër, ose ka njeri ma me autoritet se qita, gënjen. Qita e në 5, 5 pejgamber të zgjedhëm të Allahot. Pe ty në 2, shembullin e 2-ve për e marë. Musaj, alehimu salatu vesselam. Ka thonë pejgamberi salatu vesselam njëherë një rast. U konë të nejtë, ka ardhë Omeri radiallahu anë, me disa fletë në dorë.
Dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë, çka ki ndor Omer? Thot janë disa fletë të uratit. Për kureshtjes I ku marrë me këqyrë çka kanë to. Kureshtja e pavendur, në sot po mdo këtë kom thonë, kureshtja e çon njerin aty ku s'duhet. Kureshtja, dëshira jonë për me I ditë gjanat, do të me qenë shumë e kontrolume. Do të me na interesu vetëm ato gjanat cilat na hynë punë. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam është hidhnu kur I ka pa ato fletë të uratit ndorë të Omerit. Dhe I ka thonë, hiqi Omer, hiqi, largoj. Se vallahi, Musaja a.s. Qaj, cilit ju ka shpalë të urati, a I me qenë I gjallë sot, nuk kish pas qare pa ardhë mas meje. E, para me ndani, gjith a I Musa a.s. mos me pas alternativë, si kur t'i shko në gjallë, përves se me u bo tabi, Muhammedit sallallahu a.s. Edhe ato, sigurisht nuk e kishë ndi vetën të nënçmum Musa a.s. E kishë ndi vetën të privilegjum, umet I pejgamberit matë mëlej, matë madhë. Edhe shembulli I dytë është shembulli I Isës alayhis salam, për cilin e dimë edhe besojmë paluhatshëm, sipas paralajmërimeve, edhe kuranore në mënyrë indirekte, edhe pejgamberike në mënyrë direkte, se para kiametit I Isaj alayhis salam edhe një herë ka me zbrit. Se ato nuk e kanë vrarë, po e kanë ngrit Allahu azza wa jalla në qiell. Ka me zbrit edhe një herë. Çka ka me kon? A ka me kon pejgamber? Jo. Pse? Se me ardhin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dera e pejgamberisë është vulos, edhe nuk çelët më. Qa ka me qenë pra, ka me qenë njëri I rëndamt. Qa ka me bo? Ka me I bo do punë që edhe njerëzit matë vlefshëm të umetit, në atë kohë kur vjen ajs, do t'jenë gjendje me I bo. Me mytë dhe gjallin, me I bo do, me qitë në rëndo sene, me mush dunjon drejtësi, pasi që para prakisht ajo është mush me pa drejtësi edhe me mizori, po me qka ka me jetu, me qka ka me sundu, me qka ka me qeverisë. Ose që po e përshkrujmë momentin e zbritjes ti, që e përshkrujmë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Muslimant janë një vend, një fush, është thirë e zani namazit sabahot, edhe tu u bo I kameti. Isaja a.s. zbret prej qëllit tu umbajt mbi kretë të dy melekve. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, me flok kaqorela, thu se po I pikojnë uj prej bukuris, edhe zbret në mesin e muslimanve. Imami I muslimanve ka dal, po dënë me thonë Allahu Akbar, e pasë zbriti Isaja a.s. edhe po I thot, hajde ti, O Isa, je fryma e Allahut Azzevëgjel, hajde ti falë në namazin, a I qka po I thot? Po I thot, jo, se për ty është boj I kameti, ti falë, unë po falë në masteje, thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, te krimet Allahi li hadhihi l'umme. Kjo është nderi që Allahu ja ban këti umeti, një pejgamber me u falë mas një imami që I bëhet tabi Muhammedit sallallahu alajhi wasallam. Edhe jeta e veprimtaria me të tjesh me Isës alajhislam ka me qenë simbas udhëzimeve të Muhammedit sallallahu alajhi wasallam. E tash kretë që të fakte, Kur I marrin parasysh. Kur e marrin parasysh atë që ka thonë Allah Azza wa Jalla në Kur'an në surën Ali Imran. Wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyyina lima ataytukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunna. Fat kur përkujto kur Allahu ja u mori besën të dërguarve. Për atë që ju kam dhënë juve libër edhe urtësi. Nëse jeni gjallë, çu çaj ka thonë Allahu pejgamberëve. Nëse jeni gjallë, edhe vjen një pejgamber I cili e konfirmon vërtetësinë e asaj çka po thirrni ju, le tu minun nebihi o le të nësorone. Ju mas pari gjithë sesi duheni me I besu ati, edhe gjithë sesi me e përkrahë dhe me I ndihmu ati. Pejgamberve Allah që të besi ja u ka dhonë edhe pse asë njonin për tyne nuk e ka sprovu me e prit gjallë ardhjën e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. E na papare e kemi këta, gratis e kemi këtë ofertë, vetëm mbetet me zgjedhë na, apo dojmë pa kur farë rezerve, pa kur farë revolte, pa kur farë pa knaqësie, me u pajtu me qëte, apo jo. Nëse pranoj me u pajtu që shtu pa rezerv, atër s'ka dyshim se e kemi gjetë edhe e kemi shiju, edhe e përjetojmë ëmbëlsinë e imanit, ato të cilën nuk mundemi me e përshkru me fjalë, edhe ato të cilën tjetërkosh nuk mundet me e besu derisa mos e përjeton edhe vetë. Allah është përbleft për vëmendje, mikrofonin ja kthej Sheikh Feridit, që le të vazhdojmë me programin që shkua që vetë. Allah ju rujtë e shpërbleft. Jo, nuk do të agrim me kaqë, inshallah, Allah Gjeleshan është për bleft për këtë pjesë, inshallah, me gjenet që në knaqi, por inshallah bashkë me ne në gjenet. Inshallah. Nuk do atë qëtoj, vlezër dhe motra, por për kënaqësin që ka pëthot, vetëm një shembull të thjesht du të vi, se këto shtetet perëndimore, për shembull evropian, a ka diçka për kësaj botit që ka mungon këtive? Për shembull konkretisht në Zvicër, A mungon diçka këtive?
kanë tonat mirat, rogat, me standart më të lartë, jo veç në Evropë, në kretë dunjon, do shta ja. Jetën standart, tonat mirat, kësaj dunjoje, mirë po shiqo nuk e ka lumturi, kënaqësinë e islamit, dhe ku ndodhin vetvrasjet më të mëdhoja, ose më të shpeshta, për shembull deri statistikat, deri në vitin e kaluar, statistikat e këtij viti nuk i di, Zvicra ka mbajt rekord. Me thonë, Zvicra deri në vitin e kaluar, ka qenë në vendi me më tepër vetvrasje që ndodhe. Pse nuk kanë pare këta, nuk kanë kjera, nuk kanë epshe, nuk kanë tona i posedojnë, qëfar nuk kanë? Nuk kanë islam, kënaqësinë e islam. Mirë po, ne do t'i këthemi prapë Sheikh Ekremit, kështu që ju mund të pregatit një pyqje tuja, dërsa të boni ju ndë një pyqje kom drejtë edhe në të apërkës. Sheikh Ekrem, kështu një farë mënire, kënaqësia e islamit ose lumturia në islam, mirë po sikur, thome dhe shpeshen do shta dhe ne hoxalarët, flasim më tepër në atë aspektin e adhurimit, që duhet t'i përkushtojmë Allahu Xhelashanu adhurimin, namazin, agjërimin dhe kështu me radhë, dhe sikur pak e lëmë anësh këtë islamin praktik ose realitetin e islamit, që islami nuk është vetëm adhurim, por islami mund t'jetë dhe duhet t'jetë sistem i jetës, dhe mund t'jetë sistem i jetës, për kohën ta quaj në thojza moderne se po dyshoj që është modern nuk ja jetë. Bashkohore. Bashkohore. La që vleft. Jënë do vende në botë i kanë do kushtetuta të formulume në mënyrë shumë interesante. Kush i përcjell zhvillimet ndërkombëtare, kam ujtë me e pa për shembol 2-3 vitet e fundit zhvillimet në Turqi edhe lufta politike që bëhet për me ndryshu disa nenet kushtetutës, për arsye se ai Çafiri kur e ka përpilu këtë kushtetutën e Turqisë moderne, pra po them, i ka qitë donene edhe në mesin aty në ka thonë, që ky nen, kur që i zban me ndryshu? Kjo është shembulli asaj për skeqit që i zbohet, ndërsa shembulli, një shembull tjetër që sa do kuda është pozitiv, e kemi kushtetutën e Egjiptit. Aty është neni i parë thotë, kjo kushtetut i ka bazat mbi shëriatin islam. Neni i dytë thotë, që ky neni i parë kur që i zban me ndryshu? Kjo është mirë. Po, çka po du me thonë me këto? Apo isheni kushtetutat për me i bo, mledhen njerëzit matë meqëm, ose s'pako ata pretendojnë që jenë matë meqëmit edhe matë dishmit. I përpilojnë ato, edhe gjithë, mas 6 mujve, mas një vjeti paracitet nevoja për me ndryshu në ajnen, për me plëtsu diçka, me shtu diçka, me bo kështu, me bo ashto. Bile ka njerë njerëzit detyronë me dalën protesta për me jo thonë, hej, o të meqëm, ndrane qëto se kini bo mirë. Me pasbo njeri, me e pas përpilu insani, sigurisht që s'kishë mujtë me thonë se islami është i përshtatshëm për çdo kohë. Mirë po, kër e kemi parasysh origjinën e islamit, edhe kër e kemi parasysh se islami është feja e Allahut, ma gjë nuk është as feja e Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, se na nuk jemi Muhammedan, po na jemi musliman, edhe Kur'ani nuk është libri i Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, po është libri që ka kalu ka Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, është libri i Allahut, e duke qenë se e ka origjinën prej Allahut, atëherë s'ka dyshim edhe këto s'mundet askush me erzu këtë vërtet, se nuk është hipotezë kjo, po është fakt se islami është i përshtatshëm për çdo kohë. Pse, në mënyrë të natyrshme ne, nëse e njohim Allahun, nëse e dim Allahun, atër në mënyrë shumë të natyrshme e dim se që ato që Allahu e ka para pa, e sidomos kur e ka para pa, se që kjo është e fundit, o njerëz, unë më shpalje s'ju qaj, atëra e fundit gjithsesi duhet me konë, do të me kone përstatshme për çdo kohë, për ndryshe nuk kish pas logik, Allahu me kërku edhe prej neve në këtë kohë, mas 15 shekujve, me thonë, rini musliman, edhe pasojni Kur'anin, pasojni sunetin e Muhammedit sallallahu alajhi wasallam. Qysh me pasu kur s'është i përstatshëm? Ja, është i përstatshëm, edhe na do të pasojmë, ja, do të me thonë s'është i përstatshëm, e tani do të me hi ranë, me thonë, islami ka të meta, po edhe ai që e ka shpaull, do të me pas të meta, hasha o kella, që o filarsum, Allah azze o gjelë, e që muslimonit nuk i takon me thonë kështo. Andaj, për me konë rahat, edhe për me konë i sigurt, me sigurit plot, do të me thonë se islami është i përstatshëm për çdo kohë, ndërsa mbetet kush don me e provu, do me thonë, hapsira është e hapë. Allah shpërblet, unë e të thamë sinqerisht, gjemat e kam dëgju një hutbe të Molla Ekremit, do shta ka qene një hutbe e fundit ose para fundit nëse nuk ka bëjt, të në gjej një javë. Edhe kështu më kalon për shtypje, i
ka cek disa qështje që përkufizon identitetin e muslimanit. Edhe nëse nuk gargojmë, kisha pas dëshirë që të na cek bilim disa pika, në thonë ku që përkufizon identitetin e muslimanit. Si të dihemi ne muslimon, me qka duhet të murëm edhe të krenohem edhe ato, qëfar pika shonë ato qka ne duhet të mbajmë identitetin tonë. Unë përdu të... Ajo ka qenë hutbeja e javës të kalume, do më thonë jo e djeshit, po e djeshit një javë, edhe ka qenë në një farë mënyre një të quj, një komunikat individuale, pej meje, për disa zhvillimet cilat përbohen në Kosovë. E kini pa, edhe e kini për cilë, sigurisht që natën e Bajramit, do thonë ditën e fundit të Ramazanit, kuvendi i Kosovës i ka refuzu disa amandamentet ligjit që kanë të bojnë me mësimbesimin, që kanë të bojnë me lirin, respektivisht ka qenë kundër diskriminimit fetare, e kështu me radhë, nejse, ajo që ka kanë dodhë aty, kanë dodhë edhe unë e komprit që qashtu ka me qenë të i njoftë që ata njerë që vendosin aty. Mirë pa ajo që pasoj ma vonë, me një njerëzit të folë në për televizione, në për vende publike, në për media, njerëzit që ata televizioni i thirëshin për të menqa. Edhe unë kër i këshyrësha ata dhe kër i ngojësha ata të folë, thisha nësi qëtajnë matë meqmi të Kosovës, ku për neve. Po fatkesia që ndrëm në faktin se, të më thonë mas kjesti është kër njeri është ignorant e paracitet për i meqëm. Të më thonë, është ajo urtësia islamet cilën ju e keni ndëgju, që thëtë njerëzit jenë katër loje. Ai që din, edhe e din që din, do thonë, ka dije edhe është i vetëdijshëm që është i dijshëm, thot ato pyeteni edhe ngane. I dyti është ai i cili ka dije, po s'është i vetëdijshëm që është dietar. Thot ato shkundën pak. Thoni, hej, ti je njëri i mëshëm, ti dush me na pri ose dush me na mësu. Dy kategori tjera janë të kundërta e të kësaj. Njëri thot është që nuk din, s'din, ignorant është. Mirë po, ja din hallin veti. Jo, e din që s'din. Thot ky është xahil, këto mësonen mujshit. Edhe i fundit, ma i keqë, është ai i cili zdin, edhe nuk e din që zdin. Këti do të mi kalzu mas pare, e, o njeri, po du me të mësu diçka, hajtë mësëm, ti nuk je të ditë kur gja. Une kësha para pa një të best kategori, që të na në Kosovë ka që si, edhe këta e në matë këqit, janë ata të cilët le që nuk din, po janë vajnë vetit për njerës të menë qëmë, edhe marin bajrak edhe dalin me fol e sen. Tash, shkasi ose lidhja e qësaj që ka po them me ate që këmë folë në hutbe, muni me e gjithë në internet se edhe me dashtë nuk di me e reproduku, nuk di me e përsërit ato që ka thonë, se hutbja të edin, të po thonë, ka përves tjera shë edhe gjendje emocionale, po shkasi edhe lidhëmëria ka qenë se indizhojshmë në televizion të thonë, qka pjep një zërë jo bre musliman me shamia, me mbulesa, po leni se shekullin istë një është, lene se subonomi, hajde mërnu me pun tjera dhe hisni ato. Edhe unë tash një farë mënyre u frymzova, mi u thonë atyne, mi u thonë, po mirë, na kishim me hjek ato, si kur ti kishim qitë vetë. Shembol, une e komlonë që të gotë qitu, pa ndo një arsye të caktume, bën me e marë edhe me e qitë qiknej, sprish punë. Mirë po, nëse Allahu ka thonë, o musliman, kur qoni me u falë, doni me u këthy knej, e jo anej, unë së mujtash mi o thonë, hajde për atër dikujna, po këthejmë kënej, pja këthejmë shpinën kibles. Edhe e kom titulu hutbën, identiteti jonë ka përkufizim hyjnor. Identitetin tonë pra zote e ka caktu. A e ka zgjedhë për neve, si jemi që na e kemi bo me vota ose me ashtu që shme noni jo se shkojnë gjana. Edhe si i këtil është i paprekshëm. Nuk mundëm nga mi intervenu ati. E tani, do thonë fola qysh muslimantë, do të me u vedisu, edhe do të me ditë qka është e tynja, edhe që është originale, edhe me u krenu me to. Na kanë herë problemin matë madhe kemi që po kompleksohemi pëse jemi musliman. Që kompleksohemi, sot do vlazni, thojshin, unë në Zvicër se kom dertë, falë në parke, në rrugë, në stacione atje, në aeroporte, gjithkon, mirë po me konë në Kosovës e në Macedoni, nuk e bëj me qasliri, nuk e bëj me... Unë e kuptoj, se unë e pojetoj që atje edhe e di që mentaliteti jonë është pak ma delikat, po me gjitha të na duhet me uliru pe i komplekseve edhe me një maturit të madhe me u mundu që këtë punën e islamit me e bo për ditëshmëri,
Nëse nuk është moti, nuk është moti kur ketë nonat tona dhe gjyshet tona e në konë të mbulume. Kur s'ka pas gratë pa mbulume për i muslimanve. Jënë ditë, vetëm ka oreshat jënë konë në atë kohë. Dhe më thonë që jënë do këndryshe. Së është moti, nuk jenë 500 vjetë, jenë 50 vjetë. E ta është që ka shpejt na me leju, me undryshu që kjo situatë në logaritë islamit, edhe në dam të muslimanve, unë mendoj se e kemi një pjesë të përgjithsisë. Pavarësisht pse na kemë qef që gratë tona, e qikat tona, e motrat tona, me qenë të mbulume, edhe ndoshta janë të mbulume, edhe na themi, elhamdullah, ku po më hec fjala, mirë është puna. Po, mirë, po ku është përgjithsia jote? Ku është përgjithsia jote për më shumë? Edhe ku është përgjithsia jote që çaj xahili, çaj ignoranti, që jo vetëm që s'po din, që nuk din, po edhe po shitet për i mëshëm? Ku është përgjësia jote dhe puna jote që ajme e kuptu se, hej, ka dalë që nuk shkojnë, nuk është fundit, nuk është pun e jotja ti me nga kalzun eve muslimanve, qështë do të me uvesh, ose qështë do të me usjel, ose kështu me radhë. Edhe e kom thonë atë ditë në hutbe një gjatë që e kom këshilu gjematin tem, e po kom qef edhe juve me jo thonë edhe me jo këshilu. Kur jemi në krizat, ndërru në vlazën, edhe kur jemi në situatat pakandshme, në situatat këqia, mendoj se gjoja e parë e cila do të me nga shku në dërmend, është me thonë, se cili me i thonë vetës, a thumëre, a kumbone në i faj, a kumbone në i gjuna, a kumbone diçka që i mbo se bep me konë që kjo situatë e keqe. Lëp, halakat, në ashtë të në shikim të parë, thuj, jo mre, po kësi buri si unë e s'ka. Po, këqyr, mirë, me sinceritet, se vetën s'mund është me e rajt, edhe kur të gjojsh dikun në i faj, në i gjuna të madhë që e kebo, thuj, ndoshta për qito, ndoshta shko, ku i qësaj, ketë qëta muslimane kanë situatën keqë. E qka me bo? Thu jo, zëtë falma që të gjuna. Falma, o Allah pastron për këti gjunahe, edhe largoja o muslimanëve këtë sprov e cila i ka godit. Allah shpërblim, Shekhe Ekrem, si ka thonë Omer radhe Allah anë, kër e kanë zirë të Bubekrin të khalife, do të në bikë e intermet, kër ka dashtë folë para e Bubekrin, dhe Bubekrin e ka unë ka thonë rrisë e në të gjurë. Do të zërët e Omeri, gjdo gjohë që kam pikë një, dojshë të thonë, e Bubekri e thojke ato dhe më të e për se sa që unë e me dojshë. Dhe mund të është po më shkonë media që me i bo do pykje dhe hoqë po i cekë ato të cilët unë po me dojshë. Me thonë, kjo është një pjesë ndoshta edhe e barës tonë. Edhe tasha mund tjetë vetëm kjo e barës tonë që ne jemi gabimtarë ndoshta, si shkak i gabimeve tona dhe Allah gjëndesha në në isilë të odhecë. Apo ndoshta pak edhe në aspektin e politikës, për aspektin politikë që ne ndoshta nuk e këshirim se kujtë po duhet me jadhonë votën. Se fundit edhe ajo është gjojë shenjtë në islam. Dhe përshamu se me këtë gjendje tash përshamu dhe zara që apo duhet ne të votojmë, apo s'duhet të votojmë. Përshamu në këto rastë. Kur na vinë votat, tash nuk i kemi. Unë nuk po du që kjetë bëhet temë, po të alojmë në trajtimin e asaj punën e përgjithsisë personale, për gjendjet e përgjithshme, që mendoj se është temë interesante edhe që neve do të sigurisht me na interesu shokë. Allah Azzevgjell ju ka thonë sahabeve, se jo njerëzve të thjeshtë, jo dikujna tjetër, sahabeve ju ka thonë, e olem me esabet kum musibetun, kad esabtum mithlejha, kultum enna hadha, kul huamina indi enfusikon. Thotë, kur juve ju goditi një musibet, ju para prakisht dyfishin ja u patë shkaktu dushmanve, po me gjithë edhe ata jo bën një zarar juve masanej, ju thotë, enna hadha, qka u bo me neve, ka na erdhë kja, sahabet kanë mëndu se tash na jemi me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, edhe s'dot kur me humë. Gjithë dhëtë me fitu. Amo kër humbën në hod, ata thanë, qka u bo me neve, Allah Azzevgjell për e thëtë, thujë o Muhammed, huëmi në indi e më fosikon. Vetit ja keni bo, nuk ja u bo një kërkosh. Na dhëtë dhe më thonë, gjithmonë me mendu, gjithmonë me e lypë fajtorin të vetja, që sështë pa tjetër me e gjithë. Do thonë, me e lypë të vetja mas pare, që sështë pa tjetër aty me konë fajtori, por lypë të vetja e masa një shkotë të e zhënu rethin. Mëse lypë largë e ndoshta e kingatë, ndoshta mbrenda krahërorit të nështë fajtori. Do thonë që kjo është a e qasja pozitive, a e qasja konstruktive ndaj problemeve. Edhe sikur të mendojmë, sikur qdo njoni të mendojnë kësisoj, atëherë një shoqëri që mendojnë kësisoj, individ të cilës mendojnë kësisoj, s'ka dyshim që mundet me konë një shoqëri shumë pozitive edhe e mirë. Une, ju këmë thonë gjëmatit tem, se ka njerë deshte s'deshte, si hoqë, po të bjenë hisë me folë edhe për politikë. Normal, se politika është pjesë e jetës edhe na nuk i takojmë partive të ndryshme, po politikën e marrin vesh ma shumë se shumica e që atyne që marrin edhe ushqejmë për i politikës.
Edhe xhamatit ju thamë, o vllazni, ju shpesh po thoni edhe hoxhën për vetë një hoxhë, kujna mi a dhon votën? Une nuk e kam, nuk e jap vetja drejt, me i thonë jepja një filanit votën. Veç e kam obligim me i thonë, o vllazni, aman, hajde të gjithë të bëhemi të mirë. E në momentin që të bëhemi të mirë, tani me sy mshel, me shku mi a dhon votën, diku e ke zgjedhni njëri të mirë. A pasha Allah, ka njerë, po vjen njëri në asi situate, edhe këto ja kom thonë xhamatit, vjen në asi situate, kujna mi a dhon votën, une shpesh ju thamë, kishtë dalë njëni në pazar me një thes, me qitë diçka, me shitë. Edhe afrohet njëni, thotë, qka ki, thotë, në këtë thes? Thotë, kam dreqen. Thotë, zgjedhë ma njo. O vla, thotë, si në fund, si në krytë dreqen njën, s'ki qa me zgjedhë ati. E qëka është problemi jonë? Në rumë lazën, do të na me u përmirësu shumë. Do të me u përmirësu shumë, në njërë që me u përmirësu gjendja jo. Inshallah Allah gjendeshem në përmirësan leve dhe gjendjen tonë, edhe pse tash na erdhen shumë pyetje. Mirë, po para se... Lexoj e përgjigjem me po edhe jo, mas kallajt. Para se të kalojmë te këto pyetje, du të ndërlidh edhe një pyetje në fakt, hoxhës, të parashtron. Krahas këtyre zërave që i dëgjojmë edhe i përcjellim, dëgjojmë shumë thirrje, shumë zëra thirrje, për shembull në islam tradicional. Edhe këtë do të ndëgjojmë shpesh, po edhe në përshkrim, edhe në për ekrane. Tash, për shembull, nuk kanë ndoshta arsye, dhe nuk kanë vrojtje tjetër, dhe po kërkojnë një mbështetje dhe po thonë ne po dojmë islam tradicional. Dhe pa dyshim se këto kanë tendenca dhe mund të arpit një diçka. Po jo vetëm tendenca, po ajo flitet me një ignorancë, me një budalaki shumë të madhe. Kur e shoh për shembull një, hajde mos të përmeni emra, po njerëz që dihet se parimisht edhe politikisht edhe janë të pozicionuar, mos kofshin kundër fesë, janë afetar, janë njerëz pa fe. Pa fe është më e buta çka mundu më ju thon, andoshta nuk është jo reale me thon se janë edhe kundër fesë kur ata thojnë, "Qyre na jemi për një islam tradicional në Kosovë." Po ti çka din më pas çka është Islami? Masani çka din ti çka është islam tradicional? Edhe e treta Allah na kret çat islam tradicional pe lypim. Kret po insistojmë çato. Mirë, po ata s'jan të di çka po thojnë, veç e kanë nini sen edhe e përsëritin. Unë shpesh i komentoj fjalët e aty, ne thon, "Po, çfarë na në Kosovë do më e bën islam?" Për PDK-n, një tjetër për LDK-n, një për AK-n, edhe një për vetëvendosjen, edhe se cilit mi thonë, ti për lyp tradicional që e merë një islam tonin, ti një tonin, një... mirë po qëfar islami dojnë ata? Vallahi o vlazën, ata dojnë një islam që mos më u falë, mos më u thire zani, femna muslimani me shku e gjveshën, dojnë një islam që thjesht me udit se janë musliman, nëse shkojnë të muftia mi abo praher bajramin, një herë ose dy herë në vjetë, edhe që kjo është islami i tyne. Plus asaj dojnë, se qata njerë që po flasin qështu, janë njerë që dalin publikisht në televizion edhe flasin kundër Kur'anit, ose flasin kundër Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, ose kundër islamit, ose i fynë musliman, edhe në fund thotë, na jemi për një islam tradicional. Unë e kuptoj pe sjelljes ti, edhe pe fjalëve ti, edhe pe gjendjes ti, e kuptoj se ai e don në islam i cili ja bën halal atij kurt ka qef me shah Zotin, me shah Kur'anin, me shah pejgamberin. Ku është kjo islam tradicional, po në Vatikan s'munësh me e gjithë. Në Vatikan s'u ngjon kësi islami, me shku papën me e vetë, thëtë ja mërë burë, që s'pju vjenë marë se zban islami me konë kështo. Vallaj, do njerë që edhe në fond burat e botës të e, edhe unë jam musliman. Pashallajnë, 70 islame me i pas të jemi, shto fjallë që ke folë, ti ke dalë për islamit. Edhe po mërosh apet mi o qitë hisyve muslimanëve, me thonë, unë jam musliman, ju mësë ofendoni, se unë se kumë pas qëllimin. Na qëllimin stadim, po po t'inim fjallë të vla, dhe po t'ishojmë vepra. E kjo islamit tradicional, unë jam fuqishëm për islam tradicional. Sigurisht edhe ti, Sheikh Feridi, e fuqishëm edhe këtë të vlazen, se islamit tradicional është islami që i ka rojtë në Kur'an edhe në Sunnet. Për që ato jemi të tonë, pa ata si janë të edit qka po flasin. Mas kjesht e është kur të prishet busola vlazni, ose tash navigacioni. A të vetëmin mjetë për me orientu e ka që ato, i prishet që ajo, a i njeri hupë. Lash përmlejt është e përte, do që ma sa ta kërkojnë. E thot, unë jam musliman, unë jam musliman se babgjishi ka dit me lexu Kur'an, ose babgjishi ka qenë në haqë. Në ashtë në Macedoni, diko është thotë qështo se aja, as të gjyshi i shtatë nuk e kanë këta. Po qka është interesanto, gjemota keni vrejtë se përshanë të qështje e mbulesës. Ta shpërshon të ato qirët, ta zonët e të krishterët, motrat e ndershme që i qëmën ato, ta shmbulesa të ato logaritet ndenjë, no? Një motër e ndershme duhet tjetë me mbulesë të ato, fare rinë ta shka e thonë. Ata shë një muslimone me që e në mbulume, këtë e logarisim prapambeturi.
Po tash pse nuk i vendojnë një kategori? Ose ti bojnë të dyjat në të ndeshme? Ose të dyjat prapa mbetura? Ose pse dyjat thonë hune këtë fja? Po. Prapa mbetura. Tash pse vetëm me i dalu muslimonja me qene prapa mbetur? Edhe me qene arsimu me ajo, edhe me pas fakultet të krymë, edhe magistratur, ato e logarisin prapa mbetur pse ka shami? Andoshta e motra e ndeshme... Se spia e pëdorën. Ai profesori po lyp, thot ju i keni izolu femnat. Para mendo thot mu studentja ime refuzon me ta dhënë dorën. E unë i thash në hutbe publikisht, po ti o jaran, me ta dhënë dorën ti kush e di çka lyp masanis, nalesh. Ishim në xhami, u dashmë thon, me ta dhënë dorën ti e lyp komën. Sa vallahi njerëz me të plas apo u thon ajo, po ças ignoranta, ças xahila sa me të dhimbt apo na mshiron o vëlla mshele këtë temë se po. Mi këto përgjigje tjera nuk do t'i zgjasim ka të shumë, por besoj që edhe nuk do t'jen me po jo. Allah në animo. Do t'i t'i kalujnë pak ma shpet, por besoj që ka atmosferë mirë dhe do t'bojmë durim inshallah të ndëgjumë se kemi të umi. Ta që këto jonë t'i pyjtje të nxashme, dhe me thonë si e situata islamit njën është në Mitrovic, që tra në lidhën Kosovë. Dhe me thonë neve të dijet në... Shkurtimisht, shumë gjana të mira janë të ndodhë në raport me islamin në Kosovë, në përgjithësi edhe në Mitrovicën veçanti. Kosova nuk është shumë e madhe, do më thonë mes qyteteve i ki ka 10 km, 20 km, do më thonë për afërsisht një brom jemi edhe në përgjithësi ajo që ndodhë në Prishtinë, ndodhë edhe në Mitrovicë edhe në Asjeltas. Në ndim knasin ta, anë tjetër në kërkuj zararë si bojna. Mirë po qato, edhe qato po ju vjen zarë me e prano. Këtu njëre, gjëmot, këtu gati se gjdo pyqe që na vjen neve na përshëndesim me selam. Ne u themi u alekum selam dhe nuk do t'i përsërisim gjdo selam që ka na qënë në shala, për hirë të kohës. E tash kemi një pyqe ku mbeti kënaqësia e muslimanve dhe pse pëndodhin, qëllime është të trazire tash ka pëndodhin në përshëtetet aslami, mos është kjo hidrim prej Allahu Gjelleshanuhu që i ka sprovu muslimanve. Ka mundësi me qenë, tash unë jam kompetent me folë për hidrimin e Allahut, e posaçërisht, kur përmendët fjala hidrim, në të gjithë do të me ututë gazep, do të me ututë edhe me utrishtu, edhe do të me thonë, inshallah, inshallah, Allah nuk është hidhnu me neve, e asë me kërkan për i muslimanve. Mirë po, është realitet, për i cilit së mundu me ikse, një gjendje, një dekadencë në cilën ka njëtu muslimant, ka rezultan me që si pasoja. Mirë po, në gjarjet e fundit, sidomos civjetit, në Tunizi, në Egjipt, në Libi, në Siri, në Jemen, nuk jenë të sodit. Kjo është sikur qumshtin, kër e qëtë me vlu, a e vlon, dikur derdhët. A e nuk është derdhët për një qast. Do më thonë, është bon një procedur dheri sa ka artë ajo. Ata njerës kanë jetu në diktatura, kanë jetu në shtypje, kanë jetu, nëse e merë shembul Tunizin, për shembul, s'kam pas drejt njerëzit me shku në gjami me u falj, ose o dasht mu registru një gjami që ato të mahalës, edhe nuk e pas drejt me shku në gjami tjetërës mahalë me u falj, s'kam pas drejt femnat me mbulesë me dalë në rrugë, ma zisit e na në Kosovë u konë Tunizia. Siria, katastrofë, e tash ka ardhë koha e ndryshimeve, gjdo ndryshim ka pak mund, që të tavolin me e marë, për që duhet me e qitë, që atje do të me undjersit dikosh. Me pas ndryshim matë madhë për diqka, dikosh ndoshta duhet edhe gjak me derdhë, e që kjo është aja që apëndo, po, na kemi obligim vlazni me bo doa, me lutë Allahun që Allahun muslimanve mi au përmjësu gjendjen, e posa qërështë që atyne ku janë të hjekë mas te përmi. Gjema, pyqet janë të dimenzioneve të ndryshmështu, dhe unë do të ndonë të lezion për hoxha që ka që të arsishme të përgjigjet. Në manë drejtë, në thujë edhe mos më përgjigjë. Ja, dhe në manë drejtë. Se ashtu dhe unë e di që edhe nuk e ka mërzime, unë nuk e di. Qëfar mendimi keni për sindikatën e sa po formuar punëtorve të bashkisë islamu në Kosovë? Unë e kam mendim, pa dyshim edhe a i mendim është shumë i qartë për mu, po nuk kësha pas qef që të sonë të jem musafir me botë qartë mendimin tem, kështo që ju kësha lutë me pas mirë kuptim edhe me më kursu i piksa. Ta shë bon një femër që falë namaz dhe ka cilësi pozitive, dhe ka shumë cilësi të mira, mirë bon nuk mbulohet, nuk ka shami. Për namazin që e falë, sigurisht se e ka një plus shumë të madhë, po sa qërështë të e pas parasysh se namazi është prej vepra e praktike, majrën si shmian islam. Edhe për vetit e mira që i ka, edhe për ato ka shumë pluse, për mungesin e shamis e ka një përgjithsi që Allahu e din që ka bon me ta, do më thonë, na nuk jemi kompetent me thonë, Zotin Arujt, ka me shkum gjehnem ose diçka. Jo, ajo është, do më thonë, na konsiderojmë se është besimtare, është muslimane, për mos praktikimin e mbulesës, konsiderojmë se është mëkatare, se ka respektu urdhrin e Allahu Azze ve Gjell, e që ka bon Allahu me ta, Allahu e din.
Na tregoni pak rreth kanunit të Lek Dubagjinit, se një vllaj pas ka folë keq për to, e ki nuk e ka kuptu pse refuzon ki kanunin e Lek Dubagjinit. Ju sigurisht e keni parasysh kur ka jetu Lek Dubagjini? Do të thonë, moti ka jetu, para 4-500 vjetëve, edhe atëherë, ha? Edhe e ka qitë ai një farë kanuni që njerëzit me umarë, do më thonë me umarë me to, e që unë parës thasht të pytja e parë që ma boni Hoxha Ferit për islamin, ashtë islami adekuat edhe i përstatëshëm për çdo kohë, thasht t'i shkon kanë, t'ashtë qep shembul, t'i shkon kanuni Lek Dubagjinit, si shkon i përstatëshëm, po masi është islami i Zotit, është i përstatëshëm, shkurtimisht. Çka mendoni për muslimanët që mbushin me eksploziv dhe bojnë vetvrasje dhe pastaj thirrën që janë shahida? Ma zëmë dhe të vrasin shumë musliman tjere, kështu me rrasin. Trajtimi jam që i bëj kësaj problematike i ka dy kahje. Në anën juridike, unë konsideroj se është veprim i pa qëllu, edhe nuk do të muslimant me bëk shto. Në anën tjetër, kanë herë nalën edhe thamë, pytjet kër na i bëjnë. Unë e thamë, pse mërë vlasë po e pysim na vetën, qka e shtin një njeri me umush eksplozive dhe me e bëqa ta? Edhe me mujt me prevenu që atë zullum i cili ndodhë atje, me thamë, mos ndodhë zullumi, e tani si pasoj e asaj, mos me pas nevoj edhe për dhunë. Dhuna, ose radikalizimi i veprimeve, ku ndodhë edhe kur ndodhë. Gjithmonë ndodhë aty ku ka shtypje, aty ku ka respektim drejta njeriut, kur s'ka njerës që menojnë me bo keq, ose me thuj, ose me prish. Aty ku ka shtypje drejtave të njeriut, që aty tani njerëzit këshyrin qysh me reagu. Do më thonë dhuna, gjithmonë prodhon dhunë, zullumi prodhon zullum, edhe kjo ndodhë, i thonë rreth vicios, pa mujtë me dalë për ti. Në basë ushtrimeve të futbolit, a është e lejum me u pasenu me të qire të bashkë? Nëse ka kritere, bërë në esapë sigur me shku në bazen edhe këtë lahën me, do më thonë, me kritere respektabile, njëtja është edhe me u pastrua, nëse lanë, lakuri që kështu me radhë, nuk është e lejume. من هيج القلب حتى ثار بركانا وفجر الروح يصارا ونيرانا نام الخليون وارتاحت نفوسهم للذل وانتاف الشليل.